Michael Schumacher është një emër shumë i njohur, jo vetëm në Formula 1, por në mbar botën. 7 herë kampion i botës dhe ish pilot i Ferrarit, dominoi sportin në ditët e tij të garave. Tragjedia e goditi atë në vitin 2013, kur pati një aksident të mërshëm në ski, i cili e futi shoferin në koma. Që atëherë Schumacher ka jetuar privatisht në familjen e tij dhe nuk është parë 11 vitet e fundit. Së fundi u raportua se Schumacher mori pjesë në dasmën e vajzës së tij, Gina, dhe kjo ishte dalja e parë publike në 11 vjet. Vëllai i Schumacherit, Ralf, kohët e fundit foli për gjendjen e Michael dhe mënyrën se si po kalon familja e tij. Ralf Schumacher pranoi për revistën gjermane Bunte se i mungon vëllai i tij dikurshëm dhe se jeta është e padrejtë. Ralf më tej tregoi se si u kthye marrëdhënia e tij me vëllain kur të dy dominonin garat e Formula 1. Fatkeqësisht në njëherë jeta nuk është e drejtë. Ne duhet ta pranojmë atë. Kur shoh fëmijët e tij, Gina Maria dhe Mick, zemra ime buzqesh. Nëse dikush në familje kërkon këshillin tim, unë jam atje. Ata shkojnë në rrugën e tyre, deklaroi Ralf. Më hëngon Michael i kove të vjetra, i jeta është pa drejt her pasere. Michael ishte shumë me fat gjatë gjithë jetës e ti, por më pas ndodhi kjo aksident tragjik. Michael nuk ishte vetëm vëlla im, kur ishte fëmija ishte gjithashtu trajneri dhe mentori im, më mësoi fjalë për fjalë gjithë shka rreth garave, shtoi Ralf Schumacher për vëllain e ti Michael.